si e gjete sistemin arsimor, ministrin ditën e parë? E kam mendu se është një përparësi se nuk ka qenë diçka që nuk ka qenë shumë e prekshme. Në periudhen që ne e filluam punën, kish nevojë për një në njërin an për një stabilizim sa i përket rikthimit të plot në shkollave, mësimit shtesë që filluam të organizojmë në atë kohë, por në anën tjetër edhe një ndryshim sepse rezultatet që ekzistonin, qoftë edhe nga testet ndërkombëtare të besueshme, e tregonin që nuk mund të synojmë vetëm stabilizimin, por duhet të jetë një ristabilizim duke synuar ndryshimet e shumta që duhet të ndodhin për të çuar përpara politikat tona, qoftë ligjet, qoftë investimet në infrastrukturë, edhe sigurinë që ato ligje të implementohen edhe udhëzimet të tjera që janë mandatuar.